Migena, në Berat, në Beratin e Zbukuruar, do të kemi një lidhje Skype të drejt për drejt me kryetarin e bashkisë Beratit, Ervin Demo. Përshëndetje, zoti Demo. Përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje Ertin. Pam edhe ato pamje të mbrekullueshme, ishe ideja juaj e ati ndriçimi të lagjës Mangalem, apo edhe në këshillë e kryeministrit Edi Rama, i cili për shkaket profesionit ti si piktore shumë i dhënë. Tani në fakt ne kemi qënë prej disa kohësh, jemi duke organizuar aktivitetet cilat kam bërë goxha jahon, duke filluar gjatë muajt e torë me festival në verës, edhe në vazhdimësi kemi pasur edhe Mangalem Shade, që ishte gjitha jo panorama e jashtëzakonshme e Mangalemit. Mangalemi është i magjishëm në cilën do periudhë vitit, për vetë arkitekturën që ka, por gjatë data 24-25 me gjitha të projektim me dizajne nga më të ndryshmet përsa i përket edhe pjesës historike të qytetit, sepse në momentet caktuara në Mangalem ka qenë pasyruara edhe ikonat e Onufrit. Dhe në këto ditë të fundvitit, pa tjetër që gjatë Krishtlindjeve, Berati është një nga epiqendrat, jo vetëm të festimit në kontekstin e ditëve pushim, por mbi të gjitha dhe për rëndësinë që ka nga pikpamja fetare, sepse qyteti duke qenë me një traditë shumë të hershme edhe për shkak të vetë zhvillimit të religioneve në qytet, duke referuar sidomos kishës ortodokse. Pa tjetër që këto festa kanë qenë edhe më kuptim plote, përsa i përket vetë mënyrës e si qyteti është munduar të organizohet gjatë datës 24-25. Dhe kuptohet që ajo panorame dalë në Mangalen, ka qenë një panoramë me thënë drejtën si në pralla, dhe besoj që gjithë ata që kanë qenë në Berat gjatë tyre ditëve, por mbi gjitha pa tjetër dhe gjithë banorët e qytetit, e kanë përjetuar qytetin si asë njëherë më parë. Nërko, zoti Demo, si paraqitet situata me kërkesat apo rezervimet, prenotimet e qytetarëve të tjerë, jo vetëm brenda Shqipërisë, por edhe jashtë, për të qenë në natën e ndrimit të viteve në kuadër të këtyre festave në qytetin e Beratit, janë shtuar nga viti në vit? Si është niveli i tyre? Në fakt, qoftë më lejoni të jap disa statistika sepse janë kuptim plot. Berati këtë vit ka absolutisht për 22-shin ka qenë viti me më shumë vizitorë në gjithë historinë e vet. Në qoftë se ne referohemi vitit më të mirë që përpara ka pasur qyteti Beratit, që ka qenë 2019-ta, ku ne kemi qenë afërsisht diku tek 250.000 turistë. Ne këtë vit kemi një rritje, le themi pothuajse 60%, jemi në shifrat e 400.000 turistëve. Dhe kuptohet që Berati për vetë atë çfarë ofron si qytet dhe i gjithë rajoni i Beratit, kuptohet që turizmi është i shtrirë në pothuajse në 12 muaj të vitit dhe kuptohet që muajt që janë më të vizitueshëm janë nga muaji prill deri në muajin nëntor, ku dhe vetë struktura e turizmit është shumë interesante sepse 80% e turistëve që ne na vizitojnë qytet janë të huaj. Ajo çfarë ka ndryshuar në vitet e fundit kanë qenë dy gjëra që për ne janë shumë të rëndësishme nga pikpamja strukturore. Spari turistët kanë filluar të shpenzojnë më shumë kohë në qytet. Dhe në qoftë se ne për para disa viteve kemi pasur një pjesë madhe turizme që kanë qenë thjesht vinin ka qenë turist ditor, tashmë ne shikojmë që përqindja më e madhe e tyre shpenzon si paku një natë, dy netë në qytetin e Beratit. Dhe ndryshimi strukturori i dytë që ka ndodhur, ne kemi rritur në mënyrë shumë agresive numrin e turistëve po i quajmë lokal, domethënë shqiptarët që jetojnë në qytete të ndryshme të Shqipërisë, por patjetër edhe nga Kosova dhe Maqedonia, të cilët vinë dhe vizitojnë qytetin edhe gjatë periudhës së dimrit. Dhe pikërisht rritja e intensitetit të aktiviteteve të ndryshme që ne organizojmë qytet, është edhe për t'u bashkangjitur të gjitha asaj punët jashtëzakonshme që ka bërë sektori privat në këndvështrimin e shërbimeve që ofrohen, duke filluar që nga hotelet, restorantet dhe patjetër aktivitetet që organizohen nga subjektet private. Por ajo çfarë unë nënvizoj shpeshherë dhe që besoj shumë e rëndësishme për të kuptuar, energjia në Berat është e jashtëzakonshme për sa i përket besimit që kanë investitorët për të investuar në sektorin e turizmit. Dhe më lejoni t'ju jap vetëm një statistikë tjetër që është shumë domethënëse. Në qoftë se ne në 2019-ën po e shohim në zonën tampon të qytetit, ku janë lagjet muzeale dhe po e thuajmë një perimetër që rrethon ato, ne kemi pasur 78 biznese që kanë qenë fokusuara në drejtim turizmit, ku ka qenë bujtina, restorante, hotele. Në vitin 2022 ne kemi plot 180. Do më thënë duke hequr vitet e pandemisë, sepse kuptohet gjatë pandemisë turizmi ka vuajtur mbase më shumë se çdo sektor tjetër, por ne kemi një rritje drastike të sipërmarrjeve të cilët janë fokusuar
në sektorin e turizmit. Dhe në fakt Berati ka bërë evolucionin e eshtur më të jashtëzakonshëm për sa i përket sidomos hotelerisë, pasi në qytet dita ditës na hapen bujtina hotele të reja, të cilat ofrojnë pra postojnë kapacitetet akomoduese në mënyrë të jashtëzakonshme. Dhe me thënë drejtën Berati nuk ka çalëmbrapa nga asnjë nga qytetet e tjera turistike të Shqipërisë, sepse më lejoni të them t'ju jap vetëm një statistik. Berati është nga ato qytete që ka 4 struktura hotelerie 100 dhoma plus. Dhe po i lëun qytetet që janë le themi në masë mesatare 50, 40, 30 dhoma dhe pasaj bujtinat që kalojnë nga 10 dhoma, 7 dhoma e tjerë me radhë. Do me thënë, vetë kapaciteti që tashmë ka qyteti është një dimensioni krejt ndryshe nga që ka qenë më përpara. Dhe kjo ka sjellë që dhe shërbimi pa tjetër është shumë i mirë, kushtet janë shumë të mira. Po dhe oferta turistike të çmimet, sepse gjithmonë intereson kjo, qytetarve apo turistëve kur zgjedhin. Unë besoj që Berati sot në krahasim, me thënë drejtën edhe me qytetet e tjera, ka po shohim balancën më të mirë për sa i përket çmim cilësi. Domethënë atë çfarë ti merr sot në qytet dhe ajo çfarë ti paguan ka një raport shumë perfekt që unë uroj shumë që ne të vazhdojmë të ruajmë këtë lloj balance dhe mos të ketë çrregullime të tilla që duke qenë ose duke kaluar një sezon shumë suksesshëm, sipërmarrjet fillojnë të bëjnë gabime ku bëhen shumë herë më agresive për sa i përket çmimeve. Fati i mirë është që sipërmarrësit deri tani janë treguar shumë të zgjuar, ku patjetër ka pasur rritje të çmimeve, por ka qenë një rritje çmimeve e shëndetshme, e cila patjetër ka ndihmuar sipërmarrësit për të pasur margjine më të mira, por mbi të gjitha ka ndihmuar rritjen e cilësisë shërbimeve që ofrohen në qytet. Dhe nëse ne arrim të vazhdojmë në këtë drejtim dhe prandaj bashkëpunimi që ka bashkia me operatorët turistik në fakt është shumë e fort, falet disa projekteve që ne kemi në vazhdim me financim bankës botërore dhe të Berzhit, të Bankës Europiane për zhvillim, ku pikërisht është mbështetja e bizneseve, krijimi një platforme ku politikat e zhvillimit të paketës turistike të jenë në një lloj mënyre të koordinuara midis patjetër asaj çfarë bën bashkia dhe atë çfarë bëjnë operatorët turistik. Dhe ajo çfarë ja vlen shumë për të përmendur është që Berati ka një transformim rrejtësor për sa i përket infrastrukturës. Dhe nëse ne i referohemi qytetit gjatë 2-3 viteve të fundit ne kemi pasur investime të jashtëzakonshme për sa i përket përmirësimit jo vetëm të lagjeve muzeale, por aksesit në qytet, daljeve të qytetit me dy bypass të reja, pa tjetër shërbimeve parsore duke pasur 24 orë ujë furnizim me ujë të pishëm në gjithë zonën urbane të qytetit dhe jo vetëm, dhe mbi të gjitha duke u fokusuar tashmë tek ajo që është dhe po e quajmë fush qeshtia ambientore në Berat, që janë lagjet muzeale dhe përmirësimi i akseseve në site natyrore që kanë një bukurie të jashtëzakonshme. Dhe modeli i agroturizmeve tani ka marrë krejt një tjetër rrugë zhvillimi dhe tani janë me 10 agroturizme që funksionojnë rreth e përqarit Beratit, cilët ofrojnë një gjë krejt ndryshe nga ajo çfarë ofronte qyteti më përpara. Dhe zoti Demo, çfarë në guidën turistike, çfarë i rekomandohet një turisti, qoftë huaj, qoftë shqiptar, përveç lagjës muzeale apo le të themi edhe shtëpisë vrionëve, çfarë viziton tjetër në Berat? Atëherë pikërisht, përveç kapaciteteve që qyteti ka, që janë dy muzeume, Muzeu Etnografik, Muzeu Anufri, Kalaja, Mangalemi, Gorica, le të themi që është edhe pjesa që është e mbrojtur nga UNESCO, që me të drejtën nëse duhet bërë ashtu siç duhet, kërkon disa orë të mira, mos themi një ditë për t'i bërë të gjitha. Por ajo çfarë tashmë është e rëndësishme është që ne kemi po kemi vetëm një shkëputje, ndoshta kthehemi sërish. Dhe këto janë dhe pamjet cilat vinë nga Berati, i cili është i zbukuruar për këto festa, ka nisur që në tetor, si që shpre edhe vetë kryetari Demo, përsa i përket panajireve, panajiri i verës, do shta besoj dhe për festat e fund vitit, organizohen aktivitete të ndryshme, janë njësër qytetesh të Shqipëris të cilët këto vitit e fundit më gjena kanë këthyrë sytë nga që quhet turizmi, pra qytete cilat përshkak edhe të kushteve, le të themi, që po kalon të globalizimit apo edhe të lëvizjes demografike, shumë qytete kanë një mundësi si që është Berati që pavarësisht problemeve ekonomike që mund të ketë, pra mund të përdori këtë kartët e turizmit, ku jo vetëm shqiptarët, por edhe turist të huaj. Po Ervin, të kemi prap në linjë, mund të vjosh. Më dëgjoni? Po.
Ok, unë po vazhdoj, pavarësisht se nuk arrit ju shikoj, dhe ajo çfarë tashmë ne ofrojmë shumë ndryshe është që paketa tashmë shumë më diverse, sepse dhe zonat që janë afër Beratit, për shembull në IPU-n të vitit kanionet janë skrapar, janë një vlerë shtuar për sa i përket gjithë rajonit. Ne tashmë kemi të aksesueshëm malet Tomorit në një distancë shumë të afër për shkak të rrugës që është bërë, që për 50 minuta ti shkon pothuajse në majën e Tomorit. Mos lëmë një anë disa risi që janë të jashtëzakonshme, sidomos ata të cilët kanë dëshirë që të jenë pak më të lidhur me natyrën. Ne në Berat tashmë kemi lançuar, kemi prezantuar 100 kilometra shtigje për bicikletat sportive që janë në gjithë zonën, po e shohim kështu peizazhin natyror që rrethon qytetin. Hiking në qytet tashmë është bër një trend i cili shumë nga turistët që vizitojnë Beratin dëshirojnë që ta përdorin, dhe e gjithë kjo hapësirë tashmë duke u ndërturu shumë mirë me kulturën, me trashëgiminë kulturore. Më dëgjoni? Po, jemi live. Duke u ndërturu shumë mirë dhe me trashëgiminë kulturore, tashmë kemi edhe një aset tjetër që është po aq i rëndësishëm. Berati tashmë është kryer një epiqendër të shtëpive të verës ku kantina të ndryshme që janë shumë pranë qytetit. Tashmë janë me shumë emër në gjithë Shqipërinë, por ka dhe kantina tjera që janë të hapur më rishtazi, që ofrojnë gjëra të jashtëzakonshme, duke dhuar nga kantina në vetvete, turet që mund të organizohen ku janë vreshtat, dhe patjetër degustimin e verave të jashtëzakonshme që ky rajon ka. Domethënë në Berat ka shumë gjëra për të bërë, cilat më besoni dy ditë janë shumë pak. Duke i shtuar gjithë këto elementeve dhe ato organizimet që ne tashmë kemi, sidomos në data të caktuara, duke ju referuar Ristazi edhe Manga Lemshejt, si ishte një shfaqje jashtëzakonshëm dritash në mbase në lagje më të bukur Shqipëri. Me një fjali të bukur për shkrimi një ftese për të gjitha ta që ende nuk e kanë vendosur dhe pse jot mos zjedhin Beratin, zoti Dema? Pa tjetër duhet provoni Beratin e magjishëm, i cili ka shumë për të ofruar nga ajo çfarë gjithë secili me imagjinatën e vet mund të mendojë. Këtu mund të gjeni gjithçka, që nga trashëgimia kulturore, ushqimin e mirë, verat e jashtëzakonshme, natyrën totalisht paprekur, dhe mbi gjithë ata që duhet të jenë aktiv për sportet, Berati ka çfarë ofron në mënyrë krejt ndryshe nga mbase shumë qytete të Shqipërisë. Dhe o Berat që patë fat këtë vit ofertën turistike. Po patjetër. Qytetarët ju jeni të ftuar të vini ta shikoni nga afër. Patjetër. Faleminderit zoti Demo, punë të mbar dhe suksese në projektet në vijim, pasi turizmi është padyshim edhe thembra e akilit, por më e rëndësishmja që duhet të ketë një shtet, dhe padyshim dhe ne duhet të japim hapësirën e durr. Faleminderit. Faleminderit zoti Demo që ishit me ne. Punë të mbar gjithë. Edhe gëzuar festat. Gëzuar. Faleminderit shumë. Mirë.